Sa për kam patur një komunikim në Zoom me disa nga drejtuesit kryesorë të Bashkimit Evropian, përfshirë komisionerin për zgjerimin Oliver Varhelin, kryetarin e Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian David McAllister, drejtues të tjerë të lartë të Bashkimit Evropian, të Parlamentit Evropian, ku kanë folur edhe për ndihmën e jashtëzakonshme që Bashkimi Evropian i ka ofruar Shqipërisë, por edhe për ndihmën ekonomike dhe ndihmën në sektorin e shëndetësisë që Bashkimi Evropian do t'i ofrojë Shqipërisë në të ardhmen. Një gjë është e qartë si drita e diellit. Për shkak të dështimit të Edi Ramës, Shqipëria është sot në krizën më të thellë ekonomike krahasuar me çdo vend tjetër të rajonit. Në 8 vite, Edi Rama i ka rritur taksat duke u marrë shqiptarëve 3 miliard euro më shumë.